Akuzat e her pas hershme kundrej qeveris lidur me shpërdorimin e pasurive publike për mes të dënjës e tyre me koncension, të përkëthyera në shërbimet të sunguara dhe shpesh penalizuese për qytetarët shqiptar, kanë zitur qeverin që të fokusohet më shumë në këtë drejtim, duke shtrënguar regulat e përzjedhjes dhe të monitorimit. Në draft strategjin e reformave ekonomike 2023-2025, thuhet se me qëllim forcimin e kapaciteteve të qeveris për vlerësimin e projekteve të investimeve publike, ka një surpuna për hartimin e një vëkomoje të re, e cila për të finalizohet në gjysmën e të këti viti dhe synon të përfshi opcionin e financimit të PPPs si seksion të veçant në fazën e dorëzimit të formularit të propozimit të projektit, si dhe në studimin e fizibilitetit. Përfshirjen e vlerësimit të ndikimit mjedisor dhe social, si pjesë e fazës të dorëzimit formulari të formularit të propozimit të projektit, si dhe në studimin e fizibilitetit. Forcimin e procedurave për mos lejimin e fragmentimit të projekteve, si dhe detyrim fondesh, jo vetëm në vitin e parë, si që është në ligjin organik të budgetit 20%, por edhe në vitin e 2 dhe të tretë, shuma për të pakten 30%. Po ashtu ndryshimet do të përcaktojnë kuadrin regulator dhe metodologjik për përgatitjen miratimin për ditësimin monitorimin dhe zbatimin e procedurave të menagjimit të investimeve publike dhe procedurave të listës unike të projekteve me rëndësi kombëtare. Ndër aktivitetet e planifikuara për gjatë këtij viti vendoset theksi tek plotësimi i bazës së plot të të dhënave të kontratave të monitoruara ndjekje e procesit të monitorimit të kontratave të koncesionit ndërsa për gjatë vitit 2024-2025 fokusi do të jetë tek forcimi dhe zhvillimi i kapaciteteve në institucionet qeveritare për monitorimin e kontratave koncesionare konsolidimi dhe përmirësimi metodologjisë dhe vlerësimit të projekteve të reja koncesionare forcimi roleve të autoriteteve e kontraktore në përcaktimin e procedurave që zgjidhen për kontratat publike për të vlerësuar se cilat procedura maksimizojnë vlerën më të mirë për paran dhe vlerën për njerëzit. Krijimi mekanizmave efikas në lidhje me monitorimin e kontratave konqensionare në mënyrë që rezicjet e paleve kontraktuese me fokus të shtuar tek autoritetet kontraktore të jenë sa më të ulta për të siguruar përfitimin dhe dobin më të madhe të këtyre kontratave.